Bo, iku mendja Klevisit, o Na kanë mbytur në çel. Sa xheloz është bërë Klevisi me rob shtëpie. Na kanë mbytur në mshel. Box. Po çuna, nuk është puni të s'kjom fiber, ika rë. Ika bisha se qa s'kam fitua si gjërët, as tigrat e mi si mora, ika. O ika me rob shtëpie mbyllëm vdek familja. Rë. Po më pat më këtu ma qif derri nënën. Rë. Me qiri do më kërkoni, rë, mbajni mend. Edhe ti Klevis, do dalësh dhe ti do bësh gam gam pastaj. Bënja me parë zotin. Po babale, notën, orë notën. Jo, ika, më, ika ta mbyllë që dua. Po jo, arti ka ti bëjës me TikTok-u që dua. Mu këtu s'më gjuar njëri, pse karja mund të rrikote. Jo, ika natën. Prisja provoj se do e provoj. Jo, nuk e provoj fare, nuk. Po jo më që ta provoj. Ika, valla, nuk i dua. Por nuk dua të më gjuajnë fare, lëre, ika, rë. Ori ika, vllai, o Klevis notën, o Olc notën, babale notën. Ika, më rëpsi, e mbylla. Me 200 veta, çao, nuk du të më gjujnë hiq. Jam mirë këtu në TikTok. Është. Jam me disa mirë jam këtu në TikTok. Është. Bëjës me TikTok këtu, më. Këtu kam fitu 700 euro që qia rëp të net si pashare. Që dua më rrët karja më. Bëjës me këtu unë. Ku të më gjujnë do rrjo bisha, ku të kem interes, se kjo është puna ime që unë haj buk. Kam interes këtu, rri këtu, kam atje, ku është interesi më i madh? Pse me bë kot tani? Bëj kot si çuni mirë, du lekë do bisha. Ose do t'i iki me një tjere, si plasi karit zio. Zio është për vetën TikTok. S'po se në të na gjytë as këtu as atje o plak. Në Europë për të paktën këtu i kam 1500 vetar. Që kapelet? 3000 lek. Hey, a di kush ka shkruajt atë zio, nënë motë s'ta merr me Kika. Kush ka? Si shpirt ky Aleksi, po nënë. A se njerë ta. Si shpirtën, a? Kika i Kosovës ka qenë të Big Brother atëherë, më po. Kika, respekt rrit Zoti. O Kika, respekt. Kika më burr. Rëpta se ma men. Po si e se ma men ti e burr, ti ke fut në live. S'ke lë njeri pa futur. Ma e ma. A e marrë. Ai me dashin në burr, me Dashnor Asllanin, me këta, Darda me këta, burr. Unë vlla, po që lidhje ka, sa mos jam ta bajt më shpinën, e bëhet kush tjetër, që e një ju komentusit, rëdhet na kanë mshelë, vlla. Mos, se qa është njeri respekt, vlla, njeri e. Ajde se kena ashtu në për live, si se hapin gojën, por janë që ashtu. E mundësisht edhe me da toka. Imani për me da toka. Mos na mori lojnë. 3 orë në Fiber, 40 euro zi e kam fituar. Sa kos? Qia, rap, pjera. O tro, I love you, o bro. Mrama, o rëlloj. Do hap TikTokun tjetër, shtu live-in tjetër, në TikTok tjetër, o zi, a kupto ti Prap, me dy. Po, ore. Se qa? Na u prish gjiza? Vila. Na më shelen atë tjetër. Në live edhe këtu, ore, shikoj. Ja. Fjallën u daj. Me dy account e zi, si që kujtohet. Po qa i do me dy o kos? Kotër. Po plak, tjetë Twitter, a që janë ato Twitch-a? Hajde. Nuk loz më me bast me bisha se se mora bastin, që e më Ke budalla? situata se kujt i ka borxh. Ja më du me rrit adresën në bishtër ati, se për borxh thuj, nënë e motrë kisha net live, 24 orë, thuj. David, Ej, pastaj ju që keni, ju që jeni xheloza që rri live, unë do rri live natë e ditë. Natë e ditë, vetëm do rjepi lek. Vetëm do rjepi lek. Tani po futem në klapër, po e mbyll TikTok, se në TikTok nuk vlen. A deri pak në klapër? në klapër tani. Në klapër tani, bish. Po çuna, kaloni një 100 veta në klapër, kush ka respekt për mua. Oh, Që ku e hapë? Çfarë kësaj dunjaje? Po çuna, Kozak, Braçi 69. Kaloni herë, në çdo lloj aplikacioni do ju. Mbrapa gjysë ore më keni në Twitch. Mbrapa gjysë ore në Kik. Në çdo lloj aplikacioni Alex që ekziston. Kaloni pak 100 veta, amon, 100 veta në klapër, Kozak, Braçi 69. Pastaj do jem Twitch, do hyn në çdo lloj çat ket. Nuk do flej gjumë, do ja qi motrën, dy muaj do punoj fort. I bëj një 500.000 euro. Y, 500 veta direkt në klapër. Qa bëtë, më ra futët robota dhe shtua. A futët robota, rë këta. Që ja rëp, që dreqin bëtë, më. Po që nga kaloni cak me, kaloni cak me. Po pse mos me i përdor më zio krejta Kike, Twitche, Klapere, Fibere. Qa të ketë, o zio, qa të ketë aplikacione mu do më kesh mrena në aplikacione. Vetëm OnlyFans nuk do hapë, zio. Hapë më qirë, të kës. Më rëp shtëpi, këto të neti. Jo, më dha, që pun kam, unë kam shtë o bollë, s'pja dal do të tyne. O çuna, hajde një pak edhe një 300 veta kënej. O mafia, hajde një pak në Jo, klapër. hapë më rëp. Hajde një pak në klapër. Bu, qa gjujten, avion kisha lashi qa dhurate, 10.000 pik. O ja u angsha zemrat. O ja u angsha zemrat. Kush e gjujti, më? Kush i vet, më? Kush e gjujti, më? Leku kartonët, zio. E, ce, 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 angsha zemrat dhe një karterra. Kush ishte ki North London, një shnej vërdadët, zio. Si vjen zio me parë. No, më vdekshin rëp. Kuro, na që sa veta kam live. Po çuna, atë unë e gjujta, ta angsha zemrën, je ba blokër. Je ba blokër. Je ba blok. Se ma e men edhe me qa e kam regjistru klejprin, me qa numri. 208 veta live sa hyna. O zio. Rekorde pra, jo llafe. Jo angsha zemrën. I love you Klajper. Ua, kush ma ka hap klejprin mun? Babalja. Babalja. Se s'futesh herë dhe anë jo zio. O zio, duhet kesh çdo lloj aplikacioni që ekziston në bishë, duhet ta kesh, ta kesh nga unë. të. O çuna, aman dini. O çuna, aman dini 200 veta janë kësha zemër. Po qa kush në gjo ty është dhe vetë pas këma, morë Kush, kush ka 10 vetë? Erdha unë aty e tani. Qife, ku je ti, ku? Po më vdekshin rëp të Ku je, erdhe. ku, gënjej. Po dhe Hajde vet shqiptar, ke, o gënjej. mashtrus, 14, o mashtrus. Ku i ke? 11, O mashtrus, po, o mashtrus. O A, mashtrus pra. i popullit e re. Po ti ke vdekje, ke maru. Senjo, gjujnë e gjojnë. Janë 100, o zio. Se është erë 10 këtu. O çuna, zio, rëfte motra. Tani po rritet, po s'kam hy o zio këtu, do i bëj smet pak. Live te, live. Aman o çuna, dini 100 veta mër, aman, ju lutem mër. Or ju lutem mër, po ju lutem, ju përgjërohem, dini pak në klapër. Po. Sol. Kush o alt, vetëm birra, vetëm birra, rë, paska Më mshele, sol, ma kanë mshele, kom të ri. O çuna pash kish laçi dini 100 veta, kush ka respekt për mua. Dini pak, bur, dini 100 veta, sa të rrit pak të au, au, audienca, e tjetë. Pret, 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 pret. O Kozak, sa veta kem le? Se, peshon edhe llaf jam. Sa veta kem në TikTok? 1500. 19 vet kem live, si thu ti. Po, sa jena, hyti, hyti Po s'të atje, ngjoku shopla. hyti atje, hyti, hape, hape, e qojmë sa të kesh, Ti. hape, bëj pro. Darin hapet. sa mirë di, live atje. Tërë që u fute. Mirë, ta mësoj unë. E kam fshin klajprën, klaprën të. Ku lidhet Kozaku? Ore, fut, e, gjej unë atje, ti, am ke follow. O çuna, kaloni pak ca veta, dini 200 veta, burra maner, bur vetëm se thot zio kështu. E kam emrin Kozak Braçi 69 në klapër. Ah, maner, dini pak. Dhe ku lidhet? Mo? Dini pak ta shoh zio që më Çuna, gjë. kaloni pak Gabriele, në ciao, po, brate, po, grazie. Po Kozak, po qomër. S'më dele, më. Po s'po më del as ti mu. Alex Visha, po orë, më dole në në motë. Këtë më bllokoj zonën. Ma bllokoj zonën që aty. Apelojnë. A kena, jo, s'los me basët, e kisha los me basë po qa basë po. Ti si gjujtë. Katër veta ka zio. O kush o Alba, ama zio, katër veta ke. Ama, Unë? po. Ama, Katër vetë unë? po, po, katër. Në rrencit. Tuj dalin, rëp. Gjash vajtën tani. Në rrencit. Gjash, gjash. O, Në anën rrencit. sa ke? Sa ke? Më shumë se ti. Bllokoj zonën, s'ke shansë. Sa ka o mafje, shikoj pak. 30 vajta. Një më dhjetë ka për zonën, sa i pash. Në anën rrencit. Ma ngrej qamë. Kush do e ma po? E kemi fshirë klapën. E, mbyllë Kjo është ky aplikacione për ku krahasohet ku ka pidh motrë mu, mu krahasu, shky motrë shirë aplikacion me, me fibrin. Është më i Po mirë. si është më i vjet mirë turpër. Fiber. Është më i mirë Fiber. Po ku, ku, po ku krahasohet ky motrë shirë aplikacioni me fibrin? Shi qa kamerë, shi qa loje, loje të gjenerume, shi si ngecër. Po si ju vje zorë, po s'keni faje se aq më shumë si ju respektoj njerëzit ju, aq më shumë keni qef t'i degjeneroni. Që është ky aplikacion pidh motrë? Fibri është i pastër krejt sënë i ka arë. Më i mirë është Pse, Fiber. ka 5 pike në Kozak, nuk rritën mo? Veç ka 5 pike në? 5 pikë. Kam 20 vetëm live? 30 unë. Thirri pra të vinë ata, ku janë? Po, si? Thirri të vinë. Qa e dung? Hajdeni, s'vjen njeri o Po, Sa rop me aplikacion motor shim. Fiber do internet. Kozaku do të me tonion. Iku zio. Atë ja Që është fusë, aplikacion pidh ropsh? atë ja fusë unë një qamë këti aplikacioni, vari ta. Po qa, fole o plak. I ka Mo, mo, klapër vdek. që po të shirë, rob me gjithë. Po ik. Po, ore fibri aty si është re? Është është Ashtë, ashtë, fib, fibri është më i mirë. po o plak. Ma është TikTok, u fut një në kokë. E doni drejtën, doni me fol drejtën. Doni me fol për lojna. TikToku, Apo pastaj- për qa? Pastaj vje Fibri. Ja, vje gjako. Qarë Po gjako? të rritë zoti, jo. Olc. Na kanë mshele, Olc, na mëtën. Vje gjako, Po? pastaj vje fibër. Si është dy muaj jetë. Kush është gjako, zio? Gjaka është aplikacioni më i pa, më i mirë se tani e ka marrë këtë fuqinë e TikTokut. Po si ta shkarkoj unë, kush është Gjaka? Ç'kjo kos, shif. Ma Unë e tregoj, kam kos. Edhe atje të bëj direkt me pikë blu se kam kontakt edhe atje. Ç'kjo? Po ma trego pra jo. Po qa është kjo? Gjaka është lojna që të bën këtu si bë nuk bën më në TikTok o plak. Qa lojë është bënë atë? Në TikTok është vlla si TikTok që ta shoh kush është në live. Shika, kush e ka? shika sa vet kanë live o kozak. Kur Pa është hap shkip, shkjo, kur është hap shkjo, krejt kanë pa thonë se ka me falimentu. I pari që më ka dalë shif sa vet kanë live. Po zio, po kush e ka këtë? Mu mlusin, mu fut shtu, mlusin. Gjako? O mlusin, ere, mlusin. Po me po të dhanë i lek shumë o zio, pse mos me ylla. Ma kam lidh kontrat me fibrin o plak. Në qoftë se ke lidh kontrat me fibrin, pastaj vari karin aty. Fibri duhet me bo një update, masi të bëhet update do të shohim Edhe ne. fibri me rëp shtëpie, jo me i bëj qefin, po shumë ka përparuar në krahasim me si ka qenë. Shumë. Shi sa i kanë gjytë o kozak burrit huishi. Shi sa i kanë gjytë o koz, o koz. 707 sa ka 66 nivel, jo koz. O koz, bur, o koz, burri huj 66 niveli. Shive o kozak. Që është e vajtë më pa në e lek, përsa tu kap kërkun lek, s'di ku, ku të theje shafën, ky o orso, ky, ky s'di ku o rëdhejt, ky s'di ku me thyj shafën mo. Si e kishte emrin ky që Gjaku është numri një për lojrat në botë, shok. Për atë punë që s'janë arab mo, sepse është veç arab, edhe tani është numri një në botë. Sepse ka bo shitjet, shif, shif, shif rekorde o këzak, shifi rekordet ka sa milion kanë në gjak. Pash kishën e lashit, më. Shi rekordet, 20 milion, 12, 14 e 400 në një dytë, 12 e 300 në një tretë, 11 e 400 në një katërt, në një 5 6 milion, në një 6 4 milion, në një 7 3 milion e 700, në një 8 3 milion e 100, Masadi që ky shoku em ku është, me 3 milion, 20 milion janë 200 mijë euro, vëlla. Po më falë, se nuk janë 200, se është 20 milion e 700. Janë 207 mijë euro. Po keni për ta pa ju fibrin si gjaku. Keni për ta pa fibrin. Ja ku kam unë. Unë kam 7400 follow, dy herë jam futur në ta. Sa follow ke? 7400. Mos ja shi robt edhe. Po s'ki, mos e di si aplikacion, po që kish shumë i fort aty edhe. A është viral si aplikacion? a? Që e në njonit që kam kontakt në njonit, a, me ka full ti me në një psiko, e të ma qoje mu, ta qoj. A? A viral? O Marku, na kanë mshejlët zi Europë. O Kozak, Në më. Ju se dini. Për Rizvanit që Alisit, njonit për dy. Po për zotën nuk e kuptoni se që ato ndodh me fibrin, veç të m'japin vija okej. Clapper është një aplikacion varikarist, favoriti është një aplikacion varikars. Ka kalu ora më me sha. Fibrit si ja marrin do të plak. Po, Gjako ja merr, jo ja merr, po. Gjako ka bo kontrat me TikTok në shok, një shit lojnat, u Arben djali, një bëni follow kret Arbenit e që. O Shkodra, Lerë se qa folin këto, se këto, këto tonë vje pronari fibrit me account, me 20 accountet i respektu kret këto, po ne jena buk shkelsa, plak. Pse mos jo jena bushkelca, qa i kena Jena bënë buk që jena? shkelsa. Flasim keq për ta. Kush ka fol keq? Me mijëra njerëz. Po edhe kë, edhe kjo Violi ka ka, ka fol keq, e ka ardhur puna e kanë respektu. O Marko. Ani me thënë vërtetën, ku askush s'ka fol keq për Fibrin e zio. Se keme fol keq, mo. O Ka shok, gjujtë për zio tani dhe ata kanë pas interesin e vetë që kanë gjujtë për zio, se s'kanë gjujtë në ajër, o vlla. Si do gju ka kohë tjetër, ka interesin o vllai se normal dhe ai do me ngrejt punën e vet. Se mos këtë interes nuk gjuhet. Me Samin, pse s'tregon? Unë e kam? Jo plak, Samin është e kap, unë mirë për shtëpi s'kam gjë. Po në fillim fare se ka pas Sami, jo se këta e, e kanë pas ata çuna se unë unë e kam reklamu këtë lloj biznesi, që Fiber, që është, që quhet biznes a punë. Bishe, na kanë respektu me thënë vërtetën të gjithë, po tani dhe interes kanë pasë të gjithë, se s'gju kush. Kush e ka Fiberin, ai ju jep me hangër me pi, me bo si ma ditë se kush e ka Kush e Fiberin. ka, e ka njoni që s'do me tregu kush e ka. Unë se di kush e ka jerë. Ka unë me di kush është. Unë dua të marrë lekët, unë O uza truce edhe në kam familje respektu rëpt e motra, s'kam goj me fol për Fiberin, me thënë që s'më kanë respektu, më kanë respektu shumë, kam shumë respekt për ata, i rujtë zoti, familjet e që të kenë për zemër, vetëm të mira bishe të kenë. Po, Po se di mërë El Chapo. ne, o vllai, unë un, un TikTokun e kam kështu, burrë, e kam fiksimin bishe. TikTokun. Unë kam rëp shtëpi e Fiberin fiksim, me bo si mu bo që ajo që atë u bo. Po zio, ti e bë më i famshmi ton botës edhe nga shqiptarët që ke thy rrjetën në TikTok më zio, mos e shiro, si e bë as në Instagram as me i ven, as një esun. Në TikTokun tim, unë, okej më Fiberin e kanë shqiptarët, ke, ke favor, s'ta mbyllin, s'ta bëjnë, po TikToku është TikToku, do. Pastaj, o zio, dhe Fiberi, s'po themi ne që është i keq, shumë i mirë është. Rujt zoti o vlla, na bo Allah nëse përgjigj na keq. Ndje si mirë o El Chapo. TikToku është TikTok më zio, tani është botëror o zio me fol të vërtetën. S'mund Po krahasu. pse kur u futëm ne ishte botëror o gëza? Po Fiberi nuk është se e kanë si TikToku, nuk e ka Fiberin e kët të shkarkuar Cristiano Ronaldo më zio. Kurse Jo. TikTok me kar. Dhe e pat, e pat shkrakum Cristiano Ronaldo, TikTokun, pa lind TikToku, Mi mi, po nuk është në atë nuk status. do arrije Cristiano Ronaldo për mu fut në Fiber, a? Pra, Po se nuk i ajo di. që virale, mundet me marrë për keq, mundet me marrë për mirë. Si dihet se si shkrep. Po, po më zio, po, po, nuk mund ta, o zio, sh- TikToku ka nuk Ore, di ka TikTok do i miliarda. lajë është të lojnë, a e kuptoni ju ajo? Ju ka dal boja TikTokut për lojnë, o plak. Ja ka shit gjako sukseset, orë ti të lojnave. Unë nuk po them për lojëra, o zio, unë them si trend. Po pra, do krijoje diçka tjetër që do jetë përpara këtyneve. Se leku ngre ujtin për pjetë, o gëza. Pale qa do vije. Po, po zio, po nuk mund është si nata, tik, nuk mund ta sfidosh dot TikTokun, Instagramin. Tipi do pa, pak publicitet të madh. Ajo është 100% që thu ti o vlla. Po zio kinezi, o vlla. Po tjetë e imja, tjetë e Amerika nuk e mbylli dot TikTokun, o zio. Kupton ti çfarë lloj aplikacioni është? Tjetë e imja, Është tjetër botë Fiber me TikTokun, o vlla, s'ka lidhje fare. jetë e imja si aplikacion. Rob të zio nuk e sfidon dot kurrë TikTokun. Ore me sfidu nuk sfidova, por merr përqindje të madhe si dihet edhe shkrep e shkrep edhe për keq fare. Mi mirë, përqindje merës, por them Mundet edhe ma rrëzuar. Po për në lojna, për në lojna me shtetet e Arabisë, Arabia e rrëzo TikTokun. Nxirre kokën këtu. Nxirre kokën. Jam të pi cigare, mër. Nxirre kokën. Për lojna, për qaq shtete sa janë shtetet e Arabisë, TikToku në rrëzo me statistika e me ekonomi. Arabia. Gjako, po, Gjako e rrëzo TikToku. Gjako, po mi më i dur me i dhënë emër Gjakos, po. Edhe Gjako është shumë shpejt u Po falë. plak, e rrëzonër. Kush kë? TikToku në. Por me masiv në për njerëz. andra, s'ka perëndi që sfidon TikTok. O budalla, disa gjuen sa Ja, miliona unë nuk e njoh, unë nuk e njoh Gjakon, unë personalisht e me me rrjetet, nuk e di kush është Gjako. Ç'u ke Po plak, çfarë? a di prej ka jeti, o plak. Po çka lidhe nga je, më u merre me rrjete. Ç'a zi është nga jeti, i thotë. Po unë mund t'jem nga mund t'jem. Edhe nga mali t'jem. Unë them që Gjako nuk e njoh. Në qoftë Plago se njeh- s'ka naçës s'hyjnë mbi se 20 milion. O plak, a di Po, ç'a quajnë Arab, po, quajnë Për atë trashëgimi. punë ka ra Arabia në TikTok. Për atë punë ka ra Arabia në TikTok se ka hik krejt në Arabi janë në shtet vet. A e keni kuptu se janë të kriju krejt akauntet, do të dale zigzaku tani. A e kuptoni, do dale zigzaku. A e dini kush është zigzaku? Ka për të bërë i famshëm për anej, ku është ai Kankungu. Që është ai leshi, prej ka është ai Angjung, Angung, Angungu. Fibri s'ka shansë të arrijë TikTok. O, o budallaj, po nuk arrihet or jo, nuk thom unë. Po jo, or jo, burr, që është ai Angungër? Që është ai më burr? Angungu ai që ka 25 milion followera, më burr. Tani do hapet ai, ka, qa ka bo? Fibri, ka ble ai, Zigzagu është të ble lojtarët e shtëpisë vet, edhe tu marrë disa lojtarë nëpër botë. O vlla, të flas, veç jap ide. Sot, veç gomari bashtur, sikur kam punu unë ka qavitën, lusha me jetën teme. Me ide janë të punu njerëz, të bosh viral. Me rregullat e fibrit, unë nuk e di se si doja dale pronari i fibrit në pagesa. Vetëm në Arabi është gjaku. Po pra, sepse racën arabe nuk e do raca bardhër. Po ta futni këtu. Se mos më bëni të marrë e plot, se sa e kam hap akauntin, kam lënë lesht mi, mi bot 9000 follower. Po me racën e bardhë shkon. Kinezi e krijoj, e krijoj TikTokun, e se e majti në shpi t'vet në dha nej. Po TikTok, po zio për Shqipërinë, për shembull se llogarit fare, as gjuhën se një. Po normal mos se llogarit. O plak, nuk mu fut mu asnjë racë e bardhë aty, ke gjako, se tha Kingu i Arabisë, s'më hakari fare, tha për botën, po du filanin. Shtashti, TikToku, bani kontrat me to. Edhe atje kalu lojnat, edhe kanë mu mshe lojnat në TikTok. TikTokun e njeh gjithë bota, po, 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 po. Ani. Po kush ka qenë para 4 vjetëve në TikTok? A ve se në ma që vëkës më të... Kamila. Kush ka qenë para 4 vjetëve në TikTok? TikToku para 4 vjetëve ka qenë origjinal si gjaku, plak. Si gja, si kjo, si kjo Clapper. Si Clapper. Si Clapper. Po, po, vazhdej të përmirësu me ekonomi. Ekonomia, plak, ekonomia. Po të shifsha familjen ty, po ti pse vjen me na pa, më të shifsha rop në pjell. Çift kozaku rop humbrin pidhit. Hodhi lek TikToku vlla. E, si vjet turp. Po ku kuptoni ju për atë punë s'keni ecë përpara më quni mbret mu. Unë s'jam mbretër. Po jeni budallë ju. S'jam mbret unë, s'jam mbret jam unë. Po ju s'keni dy trunë. Je ke visi, thot, hodhi lek, vlla, po qa hodhi lekër? A investoj lek të tone i bonir. Se po t'hidhte lek të dilte gjaja pa gliqe pa si gjo që në fillim. Lek të tona hodhi, e investoj. A origjinal. Sikur fut dikush një gja, dy flori, radhën e parë, kalun ato dy flori, radhën tjetër fut gjashtë flori, si i qu Klevioli ato flori. TikToku dha, dha milionat që ke, po e ka të shifsha rop në pjesë, shko shife historinë teme, o motër shima. Po, mi pastroj lek TikToku, po. Mi kaloj të pastra. Po jo që mi dha, mi boni të pastra rop. Që sot, nuk ka shtet që më... Mm. Se janë kartat e bankës të pastra. Kurse Kozaku, ja pastroj dikuj tjetër lek, e mori cashin e shkoj e groposi. El Chapo po të bin shpirti ma e të hunë së vlla. Janë dele mo burr njerëz qia rop në pjell, pa pik fitimi vjet sha fëmin, pa pik fitimi vjet sha ty, pa pik fitimi thot Po 1, 2, 2, 2, 2, o zio, respekt e ju i zoti na bëni halal. Se nështë ta ekzagjerojmë, po t'jeni në venin tonë për zotin luni meq. Boll e kena kontrollu vetë. Mos më live o zio, o s'kan fakte veç me më kap të hëngër. O plak, me datë 24 shtator unë. Kalova vjeqari, ju shkërdhej rop, krejt Europës, 24 shtator. Mu maro, krejt burgjet e Europës marojnë, me 24 i funit maro, që maro Italia. Nga morë malli me dal me hyp makinë, nuk jam shky si më njëft njërë. Lova u mshejla, ika në Angli, veç për që të punë ika. Se s'nalqin atje, o El Chapo, o Marko. Historia jote është mbi gjë, zio, po TikToku të boni me në shtëpi. Jo plak, jo, është TikToku më shpëtoi jetën, se shok e mi sot janë që ato si i nxjerri. Ke qenë tamam djalë. Jo plak, jo. Po më gjytëm gurë dhe të munove, nu me ta gjytë gurin mrapshët. TikToku më dha liri. Ku do jetosh pas 24 shtatorit? Itali, o vlla. Aty ku jam rrit. E që atë vend kam, unë në Angli nuk kam shku me jetu, o plak. Kam shku me u mshef. Me në të rahat, se në Shqipëri s'jetoj dot. Se në Shqipëri vetëm nga myt bigjozi, o plak. Dhe njerëzit dhe jenët. O prej halli kam ik, o plak. Më kanë myt, o vlla, shko në Shqipëri, vje Kozaku. Aman më jep 5 euro. Shko në Shqipëri, vje Lisi. Aman më jep 30 euro. Po ju kapi kotërës, janë këtu që të njerëz. Shkon në Shqipëri, vjen tjetri, ta bë menen daulle, me shku me lyt bixhoz. E ka 10% e fitu në vetin se të të zhyt në bixhoz. Ti kujton se i ke shok. Përveç Kuksit që në krahin, për zotën për zë. Unë vetëm prej, prej shkollave nuk kthehem me ik në Shqipëri, se për zotën nuk kthehem u plak. Vetë se shkollat për fëmijë, se nesër mas nesër më thoje se ku i thomë unë babës tem. Vetëm se s'ta bane me shkollë, s'ta kisha bo kaq burg. Kur bjen herë muhabeti në tavolinë, kështu i thom. Veç prej shkollave. Ko e marrë këtë rrujtë zotë, shumë të rindet, respekt, Allah. Në Greqi ke jetuar, po vlla, kam jetu në Batra, kam punu në ulli. Ku, ku, ku mra me jetu në Greqi? Kam prit për munis për... Si dhe kam unë në Greqi. A të më gjithë ti, o zi, o që të ti, nga të hap Fiberin e më. Që ja rëpë në të rëpë. Hapë. Me gjuni rëpë të motra, dhuratat e mija, faktën. Me gjuni me për ta bëj tatuazh Fiberin, më zi, o rëpë të motra. Në Fiber, a më më. Erdi zio, a erdi, erdi. I gjujtin duket në arabshti. Ku je, shofer? Nxirre pak live. Që të ja, ja. A jem live? Erdha në live. Ma qift qeni në onën e ma qift ta në hapsha në bofsha. Erdha, erdha me marrë borxhet. Rob. Erdha këtu të marrë borxhet. Se kam e marrë një ca lek këtu, burr. Hajde të zio gjujti bëj fix 4000 burr, me rob shpije. 5 minute later, harrove që të parë se u. 5 minute later, pra. Qa tha, e, e, kemi thënë ashtu. U mërzita, burr, se s'po më gjuta është kush, mër Ernest. Qia rob më pidh, mër Ernest. Kam 4 ditë live këtu, 30 k kam marrë. Dhe ato mi gjujti i shok dije që e vunë në set. Qia rob. Që mos më mërzitë. Boja punën o plak. Ka e njerëz. Boja punën. Sukur ja bëj unë. Kara puna, kozë. Ernest, futja Ernest. Ja, ja. Nuk ka ra o shok. 300 veta sa hapa rëft. Ik me një zjes, audienca on top. Boja punën o shok. Një verë 47. Boja punën se duhet mi, mi qu edhe këto njerëz. Boje, boje munimin. Robt kam, Alisa banga kam portofolin unë. 300 veta nga 1K, 300K. 300 veta nga, imi, nga 1000 euro t'japin janë 300.000 euro, kupton? O plak, nuk ta fusin shoqëria pas shpine, o plak. I kanë halle krec edhe në bas edhe ne ja fusim dikuj pa hirë. I fillon të Por gjujtë. problemi është, sa ma pak njerëz të keni një jetë, qesh ma mira. Sa më shumë, A do i aq më gjyra do i keq. ka tigrat. A, i, a ikëm. Rob të Ernesti thot, a gjoj gjuj Aleksi tigrat, a ikëm, thot. Po zia, po i qia motrën gjujtë e shpar 400 këç, aty e s'mlave borxhin, rob, që të rafa 3-0, rob. Po e meritoj më nënë e motër, se, se, se tu mi falë, bu. E meritoj më për kish nënoj, se kam fitur. Kam derë djersë që t'jem fajbër, rob. Djers, edhe tash mi gjuj fajbër, biles, mos mi gjuje këtu ti merë të leke TikToku, tash t'ja japim këtyre shqiptarëve tonë. 35% që ndihmë. Të 50 një më duket o BK. Lëshoj pra, ja ke bo mundin, po normal që ja kam bërë. Lëshoj pra, o zi. Po a ume më zi, pse si gjumë më? Por po më. Ta fala unë BK. O, Ernest, a shef më ba. Këtu a 1 milion o plak. 221 veta erdhën live këtu, ish, ma, është rrit pak fajtë. Vinë të vinë njerëz të plak. Do të m'ja boj smetin. Jo hap aty edhe rri. A, më gjun, 1 euro, më gjun, 40 euro, më gjun, një shqipoj, më gjun. Boja sikur e bëm TikToker. Atë show-n që e bëm TikTok ti. Kur futesh aty në Fiber, të kam vure, kam ardhur të të pa. Ra. Por, vi me quest. Më vdekshin rob. Që Aleksi, ara. Por, vi me quest, veç shoh aty. Gjuj Ma për që ato, o zi, ato me gjujtë ashtu, Ma- ti ato. E, o zio, Ja kur, vi me quest, nuk më shef kërkush. Jam quest. Pa shkish lashit. Po, që, që, për kish laqet se tu ti je robot. Jo, unë nuk jam robot, robot je ti. Që, që, shive quest. S'kam account hiq. Shive, A tu gjujtë ato tigrat, në mërë. shive. O zio, pa atë për gjujtë ato tigrat, dhe bënë legjendë. po. Nuk jam robot unë. O Shive, zio, ja ku jam, cili jam, rë. Shi se s'unë shkry dot. Shive, shef se s'shkry dot. Nuk jam robot. Por se se njoh Gas për shytin. Wax. Love you Wax. Se se njoh. Mi bot fala Gasprit. Nuk gjuhen tigrat me quest të kos, po jo mërë se ka adresën kjo. E kam këtu. Në dashi gjuhi. Gjuj Ernesti për zion, për. A ti gjuj Ernesti, thot, a ti gjujën për ty, thot. Valla, të gjuja irë. Unë kam vet, me dasht, unë kam vet. Po pse s'me gjujte, bra? Ta Ernesti. Me m'la të mijat. Ernesti thot, atja laj unë, thot. Ernesti të laje të vetat. I gjuj vetëm kur lu me Ale... Unë gjuj vetëm kur lu me Alexi, thot. A e tu ardhë në Fiber? Ke frikër. Ernesti, si thot, unë gjuj vetëm kur lu me Alex. Sa i kam, pyte i ardhë.